Është mirë që ne të shikojmë disa të vërteta të cilat para 30 vjetësh. Ata që sot që mendojnë që bashkimi kombëtar është utopi, shikonin utopi edhe krijimin e shtetit dytë shqiptar. Krijimin e shtetit Kosovës e shikonin të pamundur. Para 25 vitesh, lider të Shqipërisë ishin për autonomi të Kosovës, një autonomi më të plot, apo për një republikë brenda një federate të vogël Jugoslave. Dhe askush nuk mbronte tezën e krijimit të një shteti dytë shqiptar. Tani, që ne t'jemi konkret, në qoftë se ata të cilës na e dhuruan pavarësinë e Kosovës, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, vinë me alternativën e korrigjimit kufive. A jemi të përgatitur ne shqiptarët për të bërë luftë, për ta kundërshtuar? Apo do e kundërshtojmë argumenta me diplomacinë shumë të fuqishme që ne e kemi, që e kemi të turpshme dhe krejtësisht të qesharake? Dëgjoni, ajo që ne duhet bëjmë dhe t'jemi të përgatitur është që Edi Rama dhe Albin Kurti, së bashku me liderët shqiptar të Shkupit, duhet shpallin urgjentisht një kuvent kombëtar. Shqiptarët duhet gjenë gjuhën e njëri, me njëri tjetrin dhe të kryoj një akademit për bashkërt për të përgatitur për gjithë alternativat për të ardhmen e shqiptarëve në Balkan. Pse? Sepse shpesh herë, agenda e të ardhmes e shqiptarëve nuk do të realizohet me luftë. Ta themi troç, ne kemi qenë të paaftë që me luftë të kryojmë shtetin e bashkuar shqiptarë. Pra një Shqipëri unike, Shtetet e Bashkuara Shqiptare ne nuk i kryojmë dot me luftë. Kemi treguar paaftësitë plot në vite. Dhe nga do të na vi kjo? Ne mund të na vi vetëm nga një agent geopolitike interesave të Shteteve të Bashkuara të Amerikës apo të Bashkimit Evropian, të cilët në një moment caktuar mund të shikojnë si stabilitet korrigjimin e kufive dhe krijimin e një shteti unik. Shiko, nëse ka një shqiptar që sot merr vesh nga diplomacia dhe mendon që ne do hyjm si dy shtete shqiptare në BE, e ka shumë gabim. Se nuk mund të jenë gjermanët një votë në BE dhe të jenë shqiptarët dy vota. Jo, janë austriakët, bot gjermanë. Bëhuni pak, të bëhemi pak realist. Ta kanë dalu. Tani,